25 pyetjet e privesë sonte do të marrim përgjigje nga Lavinot Gashi. Çfarë ka të re të prezantuesi ynë i dashur dhe kolegu jon, e ndjekim bashkë në vijim. Lav, përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve edhe për krejtë shikuesit e privesë. Te përkënaqësi e madhe që jemi bashkë në një weekend kështu festiv. Mas bajramit, jena mësu që festat mi prit në dër vite me Labin, kështu që po i presim bashkë për pos me një kafe me Labin edhe me gjithë shikust e privesë në klan. Unë përshëzoj rasin mi uru gjithë besimtarve festën e bajramit, uraj që ta kanë kalu mirë edhe ta kanë kalu ashtu që shedojmë na, dhar zote që ka qenë sofra e bajramit për plëtë për plëtë në së cilin prej shtjepive, e thmija, sidomos i shala, kanë majnë na i pare edhe tesha të reja. Le të vazhdoj tradita e pareve dhe tesha të reja për fmi. Ja, cilë është mendimi me cilë një zgjukët më njëz, ose mendimi që nësakur një zgjohësht më njëz? Një punë stresuse, jo një punë për disa punë, në fakt. Kryesisht, kur zgjona më njëzi është tash që të periull, është periulla dhe më thonë kryesisht e lokalit. Kryesisht e lokalit përshkak se kanë ardhë diaspora, i kanë bo përzgjedhjet për sezonin e dartmave dhe pak është ajo garkesa se të e marë parashtysh sepse fuqia punëtore të na veç po ikë. Edhe qka është ma e keqja që nuk po e kemi mundësin dhe më thonë me pas të në staf. Edhe apo kryhen sendet, apo përfundon gjithë shkafi, kështu që po mbi gjitha is okay. Kjo është aja e mëngjezit, pastaj po vim deri tek pjesa tjetër. Kënë mërësirë më në këtë javë, po vjen java shumë shpejtë. Oh, që kjo është halli, halli e majmë, zakonisht nga stari. Jena bo shumë televizione, jena bo shumë emisione, 20 vjetë me konë. Do këtë i kina ljodhë dhe artistat që... Një ftesë ju vjen kështë shumë të me dhejtë. Jo artistat, unë ja këna njës milodhë dhe edhe shikus të shpija për ndoket. Burimi ma i shpeshti nërvozës për Labin, cilë e është? Nërvoza e më është kur njerëzit nuk janë korekt edhe nuk janë sinqert. Mësmi njohja në më tonë e njerëzve dhe më tonë ka shumë rëndësi. Këna e mundal pak të mësmi njohja. Po, Labin, dhe më vonë nërvoz, po, dhe më thonë qeshërën karakteristike ki, edhe këtë intervjiz, dhe më thonë është aja që ti identifikon. A e ke matë në herë sa ki rekordin personal në sekundat kesh më spanal, që është karakteristike edhe komentuat në rjetë, ta shë shumë vjetë. Sidomos dhe më thonë komentohet në përgjete sociale, si me qenë pjesë generatore. Qysh nuk kom një generator që tu edhe me lëshu edhe ato, edhe vetën edhe me matë, ta më në me sekunda. Ja kalon generatorit, sigur. Sigur po, nuk e di. Në gjithë kur ma përmendet qeshuren, edhe mu kujtu të me thonë një rast shumë i më pashëm. Sidomos dhe me thonë për jullën e kohës një stënishit. Zakonisht Afrodita edhe Gjeri e Florini ishin për qeshmen të me. O geni ma bëjke, nuk bën për ikin edhe smëzorat për keshme së tonde. Edhe pas një kohë, këthuj, jo e pedoj që atë keshme këpërdojnë e prave. E dojnë. Që që ma këthejme se kryesirë dhe me tonë, edhe tash një kohë dhe me tonë, kërë ta kumë me një vend, dhe me tonë, halja që shtu kesh njëjtë. Njëjtë jam, kë jam. Labi, si labi. Në ashtë ta mullë pak labi, se i kom një do pytje kështu që... Që duhet më kur rahat, ha? Që duhet më kur rahat. Publiku e ka një pytje, pëse s'ke Labi në ditin e Dafinës? Vëllën e Dafinën? Kujtë i dedikoj një postim për mos minjoj edhe pëse pikërish Dafinës? Qatë natë, nuk kera si, lëbë? Nuk kera si, po nuk ke vish për to, po ke për krejt njerëzit e tjerë. Në fakt, këtu për e thonë prapë, e thonë për herën e parë, nuk ke pëse nuk ke Labi. Nuk pava shumë njerës dhe më tonë që kanë qenë fillimet e maherëshme dhe më tonë, nuk kena të prezent. E nuk kesh veqone, po pat edhe shumë dhe më tonë, fash po e marë, po flasë dhe më tonë atë aspektin që njerës dhe më tonë që ndështa nuk janë ata cilë fakt në kanë bështet puna e televizionit, po ata njerës ndështa që ki pas nevojnë atë kopër me qenë ofertën edhe mi pas
edhe sot duhet mi pas, kushu, po e flas të haptas për shkak që nuk e haroj asunë sot, nuk e haroj asë njënë, ndryshta për njerëzve që fillimit e mija të karierës më kam përkra, unë dashtë e pa dashtë, dhe me thonë, në gjithmonë e kom përmende, në që kom qëndru mas fjallëve, unë sot ku jam, unë thëmë, gjithmonë e thëmë, jem falenderus një Stenishit, jem falenderus dhe me thonë Gjeraldines, jem falenderus dhe me thonë njerëzve në fakt që më ka një apapsirë. Ti e din fort mirë, dhe më thonë e din ndërshëta mas mirë, ma mirë se ti, e din Liberta, e din Dini. Për para, po e marë shembul, YouTube jena konë na. YouTube s'ka pas, nuk ka pas Instagram, nuk ka pas rjetët sociale. Për me dash mu promovu, për me dash me pas një sukses, për me dash mu arrit, o dash marë për emisione për mu promovu. Sot, po i kanë mundësit, okej, po i kanë mundësit se cëdit vetat e krejt, po e marë shembulin konkret. Është respekti ndaj shikuesve, është respekti ndaj njerëzve, dhe më tonë, që në fakt, ko më parë jënë rritë me ty, apo jënë ardhë dhe sot këtu ku janë bashkarisht. Po, jezaj pak një farë hatër mbetje, po për me përmbyllë këtë pjesë, po du me të pytë shumë a direkt, që ka ndodhë mes teje edhe Dafinës në raportin e miqësisë? Kur, nuk e di, kur, na e në ataku, dhe më thonë, na takohem në aeroport, na takohem, dhe më thonë, në vendet ndryshme, na kena qenë bashkë edhe në për koncertën e për diaspor, në kena folë tungë që shuja e mirë, që ka që jo diqka ma tepe. Nke, njëftoje që s'po di ka pëse ka ndohë. Po. Dy persona me cëtët labi nuk flet nga estrada? O, nuk ka. Besëm, Angel, që nuk ka që nuk flasë, është pa mundshme, dhe më thonë, me se cilin, edhe me ata që nuk flasë heq një tungë, kur ta kona në rrugë, unë nuk mojnë pa e bo. Unë, personal, nuk mojnë pa e bo, dhe nuk e kam karakterin, ndoshta qase, qasë njërë, dhe më thonë, që nuk mojnë me injëru dikon, se mbi gjitha jam, sëde e kësa e dite që jam pjesë televizionit, pjesë punës, jam falë, dhe më thonë, këtina, karakterit tem që ndoshta kom qenë shumë falenderus, edhe kom qenë një njësë ndaj njerëzve ndë me tonë që kanë qenë ofër me e. Këto spot e emra, po më pytin viju se gjithë qyshki emra. Dy persona që nuk i kanë ndryshu për asë i moment, asë fama, asë pare, asë suksesi, përshkak se kitë të tilë pëllot, të janë njësë për Dafinës që e përmendëm që ja u këtë dëshmu zhvillimin prej hapit të parë në karjerë, diri kur kanë mërinë zënit në ashta suksese. Kushtë në dy që si kanë ndryshu fama? Hësë u qova që tash? Ka shumë. Ka, jonë, dhe më thonë shumë. Tash për e thëmë, dhe më thonë për plasë. Ndështa të janë shumët, po pse se ndryshoj kur ndështa gjatë këtëre viteve dhurata dore. Dhurata dore. Ku, në fakt, po e marë shemë, sëtë mu pa me to është thuse që jena pa për ditës parë. Ku, në fakt, kom qëndru ndështa me orë të tëra, kemi qëndru bashkë në shpe, bashkë me nanën e vetë, bashkë në atë kohë me vjollësën, bashkë me stafin e asaj kohë dhe me thonë që e ka pasë, ku në fakt kemi diskutu qysh me abo, qysh me këta, ato, edhe për paracitje për gjitha. Pastaj, dhe më tonë, po flasë tash, e mora dhuratën, po e marë këtë aspekt, sepse ka shumë, dhe më tonë, që nuk kanë ndryshu, për shemëll, sot, raporte shumë të mira, gëzoj me Getin, për shemëll, takuna me to, flasë me to, Geti është i njejti, qysh ka qenë edhe ato vite. Pastaj, po kaloj tash të kë zhëndi tjetër, të kë muzika tjetër, për po e marë shambë, pëse nuk ndryshoj Labina Tahiri ndaj Labit, pëse nuk ndryshoj Meda, pëse nuk ndryshoj Shkuta, pëse nuk ndryshoj Lori, dhe më thonë, kështu që, po, ka dhe më thonë, ka që janë falenderusë, ka që janë minjës, ka që janë, dhe më thonë, oferteje, po, nuk ka ndryshu Ledri, ndaj me, nuk ka ndryshu Kapitali, a jetë këtu, dhe më thonë, tash po e flasë, dhe më thonë, disa prej njerëzve janë, dhe më thonë, që në fakt nuk ka ndryshu, po disa nuk e di pse, nuk e di. Të shumasën, po plas, për shemull, mitësia, raportet, për shemull, nuk kanë ndru tash e 20 vjetë me Jona Sopin, me Eleonora Jakupin, dhe me thonë që një farmyre i komikesha shumë për zemër, me Vesa Ljumen, e i ka shumë. Po ka lejmi mirë që pas ka shumë. Ka shumë. E, me Dinin. Me Dinin. Me Libertën. Me Dinin, Libertën. Po bohën këtë gjatë vjetë që njën këtë sport edhe njëjtë. Dë qysh, me konë të Labi, një kafe me Labi në mësmonal pak të konë di kafës, s'po më do këtë qëtë qëtë. A jenë vishajni për kafe? Gjësë shysh jena. Vishajni për kafe. Ku jena të karjera në televizion, Labi sare ke pas në ashta mendimin me mbyll, me kry me televizion, edhe kur të fundën herë, asë të ka shku me një korë? Një herë, një teme, dhe më tonë ka ndosë që jem shkëput për televizionit, ajo dhe më tonë pa shkëputja prej një Stenishit, edhe ajo
thonja ime e dashur tek ju në prive, kërë marrë vendimin, marrë vendimin, kërë se marrë vendimin, se marrë vendimin, që ajo kohë, dhe më tonë që e kom mëndu, dhe më tonë me lonë televizionin. Për ati momentit, unë mu kur njëtë në teme nuk e kom mëndu, asë mendoj, edhe për, se mendoj, për me lonë televizionin. E, nëse më lojnë shikuesit, po, duna me hekë, duna mu hekë. Për çka ki mall prej botës medias para 10-15 vitet, se kam rrugë. O zot, o shumë, gjithçka. Gjithçka dhe me thonë, gjithçka të asaj kohë, si, u si sëtë në këteve, Angel, edhe për menda getin pakës më parë, si sëtë në mbaj menda me thonë, kërë kom bojë emisionin e parë, o pop njëri edhe vjëm dalë, dhe me thonë, kullë jo për helën e parë në Kosovë, vjen koncerti i parë, dhe me thonë, atë vitin 2002, geti, tingullit 3, Ethno Enjoy, të ritmi rrugës, WNC-a, kullë jo, Musafir më thonë, kullë jo po vjen këto, edhe unë shkaj e marë mikrofonin dalë, edhe o pop njëri, ato, o pop njëri, që ka mërë kjo, o pop njëri, ta shtarë, emision, emision pja njësi, dhe me thonë, o pop njëri, o pop njëri, haj, ndorë zotet. Kështu që e më ktheve, dhe me thonë, më kujtonë gjithë shkatë bukur të asaj kohë, më kujtonë, dhe me thonë, momente shumë të veçanta edhe interesante që kanë qenë. Sot, besa që nuk ndodhin në asnjonin prej televizioneve, a e veç atë për jullë të asaj kohë, sa me nostalgji dhe me dashni, është kohë e arë që ndërshta e kujtojmë shumë shpesh. U ktheve në arkiv, në qka ke bo ndër vite, intervista, dhe po më intereson, kur e shë arkivën kështu, që do është naj stil në pamje për cilin ti të merrohesh, kur e shë vetën, më thu ku je pas njësë, o ljadë. Dej, do paracitje, se do mësë në polifes për fora, si ku kashtë të jashtë. Ato dhe me thonë, po shumë interesant se dështova gjithë shka, nuk dita shka me vesh, shkova i mora lillësat e patikave, i lilla farmerkat i kapa, ja he ka një mongë mishës dhe kapa, është tina në gjepë këtu, mongën tjetër e kapa për mrapa qëto, edhe flëk t'i bona si kokashtë, ja. Ne që me bo zgjidhin moment fundit... E kapa t'i kom qita, është kapët ku doni, qka dojnë i bëni. Me bo zgjidhin moment fundit jedhën e për dasma, do më thonë, ma praktikë se t'i lodhësh me gjithë. Më ka ndodhë dhe më thonë shumë në përdarsma, dhe më thonë shumë në përdarsma, më ka ndodhë dhe më thonë si dhe mësë me pas probleme me gjinin e bukur, gjinin e femnave, kryesisht që kanë probleme me vellën. O, miki pula, o, miki patente, na i sanë kështu që ja bëjë zgjidhen. Në kërë, është arkiva për mdoket e pullave, gjilponave, fejnave. Kështu që nuk është as pak problem. Mdoket jetu ja qëllu sarë, po ka pyqe sfidu se vetë për gjilvanit të divanit dhe studios. Kulinat e dasmat, cilë është mimi Ljabit për moderin dasm edhe ka rok inflacioni për verën e 2023-it? Se krejtë është ku të urri qmimet? Jo, nuk ka ndru, dhe më tonë që ajo e njejta ka qenë që ka qenë edhe para prake. Nuk është një qmim një kosto që nuk është të përbalushme, se është një kosto shumë për toke. Krasim, po e marë shambullin me gjdo gjëtë mrenda për mrenda dashmës. Ta shpo e thëmë pëse është një qmim i përbalushme, një kosto shumë e ullë krasim, me qmime tjera që cilat i janë tre. Kështu që nuk isha dasht me përmend koston, nuk isha dasht me përmend qmimin. Ndështa pytja e rolës që kishme qenë pytja, aji korekt dhe me thonë edhe me atë e kënë edhe me gjitha. Po, tash, po flasim dhe me thonë shumë haptas, përshka paguj të atem për rogë, paguj të atem për YouTube, paguj të atem të një kafe më labim për gjithë sponsor, ndërsta që është paguj të gjithë shkapin, paguj të atem punëtorve, por paguj dhe me thonë edhe tatimin tem personal. Kështu që për 4 burimeve, 5 burimeve, një kafe më labim, labit personal, dhe me thonë paguj të atime, po unës po marë për shtetit kur shohë. Kurinat e pare të labë, qëka është gjën kështu padhimt? Nuk kargjoj kur gjo padhim, dhe me thonë që edhe e mendoj shpesh, dhe me thonë e mendoj shumë, dhe me thonë, punën e pareve. Pse po e thomë kështu që nuk kargjoj padhim, përshkak që mas parti primare më del komplet familje eme, ca arë koma, dhe me thonë, jëmë përgjegj edhe për familje më pejqë është edhe për këta këtu, kështu që nuk, pari eme nuk shkon këtë diku, përshkak që e mendoj shumë mirë para prakesht, për që kam duhet, pastaj ma përpara ja jep dikujna që ka nevoj se sa që e qënë këtë indrësën diqka këtë. Tre persona që i merë ma speshtin telefon? Qëndresa, Vlav Adheja që është Norvegji, që mungon shumitën e rastëve,
Po, pjesë e jam e au po dhe guzoni, guzoni më drohtë në kohën, guzon kjo, guzon kjo, po qëndresa guzoni mëj me thonë kështu që jonë të ndemë. Si prinder, ku e daloni, ku jenit njejt ju dy? Unë dhe qëndresa, e dalojmë kur bojmë ndërshta me njëhere njëjtën kur bojmë nervozë. Dhe me thëmë, qëre, o unë, o ti dhëtë, jo dhëtë për njëhere. Dhëtë njëni karjere me kohën ma i butët, jetëri me kohën, po dhe karjere bojmë dhëtë nervozë më rohën për diqka, për shamë dhëtë bashkë. Rrugtimi i cilit prej nxansave tu në ekran, të bënë mas shumë të krenarë? Më vjenë mirë për se cilin dhe me thonë, që ku ka ari dhe me thonë, edhe ku e kanë shkollën, përshkak që jëmë shumë falenderus ndoj Zotit mas parti, përshkak që komponu gjatë tre viteve, edhe një farmënyre kom jopë shumë, jo vetëm që më bënë krenarë këta që jëmë pjeset e punës televizionit, që sot janë pjesë edhe jënë imazh në me thonë i televizionit, po më bënë jashtë zakonisht lumëtur, ku shkoj për shambull një universitet, shkoj po e marë shambull një bank, apo shkoj dikuj kur të tja përshëndetje si e mirë, falte, unë e kom kry fakultetin edhe unë sot jam pjesë e këti universiteti, apo pjesë e kësaj, apo pjesë e kësaj, për shkak se në atë kohën e unë jam top modelit, unë kom jep bursa. Kom jep bursa studimeve gjdo vjetë, 4 edicione, 4 edicioneve dhe me tonë, edhe në atë kohët miset, diku 85 bursave që një e prej lovit. Kështë që unë jam me fatë kur i takoj dhe me tonë që janë në përpozitat ndryshme. Gëzona kur e shë, a koma që është pjesë e ekranit dhe pjesë e televizionit, përshkak që bleronat veç oboj është imazh, kërë që më vjenë mirë dhe më thonë kur e shë edhe sot edhe ndina shumë i lumë të dhe më thonë për punën edhe për të arriturat. Edhe për këta tjerë, po këta tjerë duhet me konë pak ma minjas, jo mës minjas. Pas ka të tjilë, edhe në mesin esh, kolegë vishë në zonë sa vëtu. Ka. Big Brother, VIP Kosovën po besoj që e ke po, sa ke mujt, po më intereson ti fo përkon ke bua, ty kusht ka pëlqyma shumë t'i personaje? Kryesisht dhe me tonë, kryesisht e kom për cilë, ti edhim për të mirë dhe me tonë që ndështë ako pas kohën e kompostu kangën, si dhe mësë kërë kom qenë në për autostrada, në për këta ju kom bëtë tagën. Surprizat anën, në artën. Tonëve dhe me tonë. Nuk është që bëjt tifo, të madhe për dikën, po në fakt më kam përqy karakteret. Interesant të konë një murë zemrat shqiptarve gjoni me fillim dhe me tonë me ato batutat e tina me pozitivitetin, me anën mu, për anën, unë një farmyre po, nuk e kom prit arta që s'kam shku në finale, se artën dhe qështë di e kom pas shumë, e kom pëlqy si karakter. Vedatin, ju e dini për të mi që unë e kom pëstu edhe vedatin dhe me tonë pse, përshkak se nuk kukon dështa pse jo stresi, apo nuk e meritoj, apo nuk e meritoj edhe stresin e kom shumë për zemër, po, tashti po flasë dhe me tonë me vedatin jam rritë. Me vedatin po e marë shambull jam rritë në atë përjullën e punës të televizionit. Unë me vedatin me stupësat në atë kohë ka një mujtë ditë jam shku në lëqenë kom nejtë me ta. Gjithë shkapi është puna në ka lidhë në bashkareshtë. Po, tek finalja po e tamë, unë po, e kom përcilë dhe finaljen, më ka arë mirë që ka fitu stresi, vedatin është i pas avancushëm pjesën e ti. Artani shumë për toke edhe më vjenë mirë që mas parti imazhin e cime se ka rujtë shumë mrenda për mrenda që mësë me dalë një djallë ignorant, apo jo i dashëm, kështu që qashtu që shokon. A thash, a funja për krejtë për ndokë. I harrove Gjulin dhe mbresën. Okej, me Gjulin dhe me thonë, Gjulin, unë e vëqë, Gjulin misë internetin kërë e ka marrë dhe me thonë, atë ko, unë kam qenë prezentus dhe me thonë, edhe kam qenë organizatori misit në atë kohën kërë ka qenë vëqë Gjulin in po flasë. E për mbresën nuk e kom pas, nuk e njëm taku kur me tonë, ndoshta bota e muzikës, na bjen dhe me tonë që prapë të me tonë me qenë najherë bashkë edhe me mbresën. Ama që ato pite të Gjulit në karmet marak. Ola shumë të mira jo, nësë që në karo ka pak mi provu ta rezija. A kini provu, ha? Ka pak po. Jo, në karmet marak, ju ka pas bohet që ato pite. Një 2-3 kg këna ma shumë krejt i piteve Gjulit me finesën, milë finesa. Kritika ma e shpesh që Gjobi ka për vetën? Kritika ma e shpesh në dështa pse e lo vetën kesh ndo njëherë për tjertë. I e qasin në tyre. Edhe e lo vetën kesh ndo njëherë për tjertë, dhe më tonë edhe kështu që i thëmë vetës ndo njëherë, ndalju bre, stop, a jetë këtu, parim kryesor, është mas parti, vetë vetja, është familja jote, mas andej tjertë, ndështë anë edhe familjen e lo anash për tjertë, kështu që shpesh edhe e kritikoj vetën, po prap
Nuk mëj. S'mëj se jam çashtu jam. Jam ndërtu çashtu jam lidh çashtu po mdoket. Për punë ekran kujt e jap dorën pas vetës? Në Kosovë. Për punën në ekran ja jape, domethën atyve që cilëve i kanë mbijetu domethën gjithë shkatin. I kanë mbijetu domethën kohës, i kanë mbijetu domethën punës, suksesit, të arriturave. Nuk jena çmt të asaj kohe. Më vjen keq që sot nuk e shoh Benetin. Benet Kaçin, nuk e shoh Haxhin. E që ka tres të asaj kohë, nuk isho dhe me tonë ata tjerët atje, por që pas për që isho Dinin Amazing Venjerit edhe Ljapin e Opaf Njerit. Kështu që më vjen kesh dhe me tonë që nuk isho ata cilë e fakt kanë qenë me fillimet tona bashkë. Për pos, ndështa me unë përton prapë, Dini kam bjetu dhe me tonë prapë akoma është pjesë, edhe pse janis e nalet, janis tjetërin për jarë, po prapë është në skenë, nuk është dhe me tonë, nuk është që unë që 20 vjetë që kja kafja e me kursoral, po në fakt është akoma pjesë e skenës, pjesë e televizionit. Gatë për gatë ti, 20 vjetë, Liberta një 14, tjertë me pauza me shputi, po... Po di për tjerë që kanë vazhdu kështu konstante me sukses. Unë përëtëm, me dinin e nga bashkarejsh, dhe me tonë është filimi, dhe me tonë është filimi, gjithë shkati startit, dhe me tonë është ajo ko Amazing Venjeri edhe Opop Njeri, edhe qa ka treja o konë në këtëve në atë kohë. Dhe me tonë, tri emisionet të asaj kohë e kanë qenë, kështu që Opop Njeri po vazhdan me Oplabi Parkin. Lëvë, ke tepër kënaqësi e madhe me të pas 25 pyetje të privatë. Si gjithmonë, në këtë fundjavë festive me shikues, si përmes një kafe me Ljapin, si përmes Prives, në një kështu dimenzion pak më ndryshe, bërëm një shëtitje interesante në kohë. Unë për të falenderoj edhe ty, Angel, për i falenderoj gjithë shikuesit, jam minjës pa fund, përshkak që ata janë edhe sonte që janë me ty, edhe që kanë qëndru, dhe më tonë me Priven edhe me neve që kanë qëndru, ata janë që në ambojnë edhe sot e kësa i ditë në skenë. Gjithë shka që unë sot deri ku këtu që jam, është falë të nëre. Ata më kanë njep energjin, ata më kanë njep vullnetin, ata më kanë njep dashnin, edhe unë jam këtë që jam. Juve, vëqë përëtëm, ishala ke një rukëtim, ashtu që që kena na. Përshka këse na kena pas një rukëtim, ko gjatë gjatë, ko gjatë sfidus, ko gjatë problematik, edhe është zote që edhe ju ta keni jetë gjatësin edhe ta keni sfidat edhe të përta përbaloni gjithë shkafin, qështë e kena përbalu na në për vite me kohën. Shku me pikafen. Shku me pikafen, falim deri. Prive.